Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një ëmbëlsir të thjesht për 10 minuta. Ka pak përbërës dhe nuk ka fryrës për ëmbëlsira. Shija është maksimale. Filloj me përgatitjen. Në fillim në një tenxhere do shtojmë 1 litër me qumësht. Do shtojmë një shkop kanele dhe lëkurën e një portokalli. Në këtë mënyrë qumështi aromatizohet. Nuk do përdorim vanilje. Vendosim dhe lëkurën e një portokalli dhe vendosim në zjarr. Pasi qumështi ka filluar është ngrohur, shtojmë një gotë me sheqer, e përzjejmë sheqerin me qumështin, sa sheqeri të tretet plotësisht. E largojmë qumështin nga zjarri, ne merremi me përgatitjen e kremit. Këtu kemi 100 gram gjalp, e tresim gjalpin dhe më pas do shtojmë 7 lugë gjelle me miell. Të përgatisim një krem të plot të trash. Jo krem të holl, por ëmbëlsira të prijet me copë në fund. Mos tjetë të kremoze. Do ta zverdhi miellin deri në atë pikë sa mos të ndihet aroma e miellit, por jo dhe të skuqet. Mielli të bëhet i verdh i artë. Pa tjetër që gjatë kësaj kohë duhet i rrim miellit sipër duke e përzirë vazhdimisht. Largojmë dhe lëkurën e portokallit dhe shkopin e kanelës e përzijmë me miellin e zverdhur. Sigurisht që përzirja duhet të bëhet e shpejt që mielli mos të kokrizohet. Për 5 minuta, sepse qumështi është i nxehtë, kremi përgatitet. Në një tavë do shtrojmë biskota të bluara. Shtojmë kremin e përgatitur, është një kremi plot. Do ta nivelojmë në gjithë sipërfaqen e tavës. Dhe do ta lëmë të ftohet, ne do merremi me karamelin. Kemi më pak se një gotë me sheqer. Dhe e vendosim në zjarr që të shkri pak nga pak pa e ngacmuar. Në një gotë do shtojmë një lugë gjelle me nisështë dhe një gotë me qumësht. Karameli ka filluar të shkri, shtojmë pak ujë. Do formohet karamel, por pa problem sepse duke e përzier vazhdimisht karameli tretet nga uji. Shtojmë nisështen me qumështin, sa të bëhet një masë kremoze. Sa po të filloj të bëhet kremoze, do të alargojmë nga zjari. Masa filloj të bëhet krem, si e kemi të nxehtë, do të edhim bi kremin që shtrua më parë në tavë. Ka marrë një ngjyrë të bukur të artë, natyrisht dhe shijen e ka të mrekullueshme. Si e kemi ëmbëlsirën, do fillojmë do ta presim dhe shkëpusim në pjesë të vogla. Është një ëmbëlsirë e thjeshtë në përgatitje dhe tepër e shijshme. Sigurisht nuk kërkon dhe shumë përbërës. Kostua është relativisht e ullët. Si e shikoni, ishet pjesë. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.